Ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim ka përcjell një mesazh për të gjithë ata që gjatë ditëve të fundit kanë kritikuar reformën në drejtësi. Nga pusteci ku mori pjesë në MIK Festival, diplomati amerikanë sqaroi se pavarësisht ritmit të ngadalë të reformës, shqiptarët nuk duhet të besojnë atyre që deklarojnë se ajo nuk ka sjell asgjë në sistemin e drejtësisë. I think it's moving forward slowly, more slowly than we would want. U mendoj që reforma në drejtësi po çohet përpara, ngadalë. Më ngadalë se çfarë do të donin, por është padyshim duke ecur përpara. Mendoj se njerëzit duhet vazhdojnë të jenë të pakënaqur, njerëzit duhet kërkojnë më shumë nga qeveria, nga ata që kanë zgjedhur, e duhet vazhdojnë të shtynë përpara. Tani është koha të vazhdojmë përpara, mos u dorëzoni. Disa njerëz thonë se reforma në drejtësi nuk është asgjë, duhet dorëzohemi. Por jo, po ju gënjejnë. Mos ishni dorë. Ambasadorja ka preferuar të shmanget deklaratave për arrestime të peshqve të mëdhenj. I'm a diplomat. That's it. I'm not a prosecutor, I'm not a fisherman, I'm not a... Unë jam diplomate vetëm kaq. Unë nuk jam prokurore, nuk jam një peshkatare. Unë jam thjesht një diplomate. Institucionet kanë përgjegjësinë e tyre, ata e dinë se cilat janë këto përgjegjësi. E unë mendoj që po nisin të përmbushin. Le të mbështesim ata. Por për të reformës në drejtësi, diplomatia vlerësoi kulturën shqiptare dhe bukuritë e vendit tonë.